prilli dhe misteri i ditës së gënjeshtrave, zbulimi i historisë së fshehur. Në thellësi të historisë, një datë veçanërisht e veçantë shënon fillimin e shakave dhe talljeve të pafundme. Kjo ditë është 1 prilli, e njohur ndryshe si dita e gënjeshtrave. Tradita e të gënjyrit në këtë ditë ka rënje të saj në Francën e shekullit të 16-të, kur kalendari gregorian zëvendësoi atë julianin. Me këtë ndryshim, viti i ri u zhvendos nga 1 prilli në 1 janar. Megjithatë, jo të gjithë pranuan këtë ndryshim menjëherë. Disa njerëz vazhduan të festonin vitin e ri më 1 prill, duke u bërë objekt tallje dhe shakash. Ata që e kishin pranuar kalendarin e ri filluan të i quajnë ata që nuk e kishin bërë budallënjë të prillit. Kështu lindi zakoni i të dërguarit të njerëzve në detyra të kota ose të dhënjes së dhuratave të rreme. Me kalimin e kohës, kjo traditë u përhap në të gjithë Evropën dhe më pas në kolonitë e saj, duke marrë forma të ndryshme dhe të veçanta në çdo vend. Në Skoci, për shembull, dita e gënjeshtrave zgjat 2 ditë. Atje, shakat e parë janë të ngjashme me ato të tjera, por shaka e dytë përfshin prapanicën, duke u quajtur Tale of the Day. Në Francë, personat që bien prej shakave në këtë ditë quhen Poisson d'Avril ose Peshku i Prillit, duke i referuar traditës së ngjituese imazheve të peshqve në shpinën e të tjerëve. Kurse në Itali, Spanjë dhe vendet hispanofone, ky festim njihet si Dia de los Santos Inocentes, dhe shakat janë të ngjashme me ato të dita e gënjeshtrave. Pavarësisht ndryshimeve rajonale, qëllimi mbetet i njëjtë, të bësh shaka dhe të qeshësh me miqt dhe familjen, duke krijuar kujtime të paharruara dhe momente gëzimi të përbashkëta. Në shumë kultura, dita e gënjeshtrave shihet si mundësi për të liruar stresin dhe tensionet, të cilat ndonjëherë grumbullohen gjatë rutinës së përditshme. Në botën moderne, mediat dhe korporatat gjithashtu marrin pjesë në këtë ditë, duke krijuar shaka komplekse ose reklama të rreme që shpesh herë bëhen virale. Ky festim vazhdon të evoluojë, duke reflektuar ndryshimet në shoqëri dhe teknologji, por esenca e tij, ajo e lidhjes njerëzore përmes humorit, mbetet e pandryshuar. Shumë besojnë se të qeshurit dhe të bërit shaka janë ilaçe të fuqishme për shpirtin, dhe dita e gënjeshtrave është një kujtesë e rëndësishme e kësaj të vërtetë. Në fund të ditës, përkujtimi i 1 prillit na kujton se edhe në mes të sfidave të jetës, duhet të gjejmë kohë për të qeshur dhe për të vlerësuar momentet e lehta. Dhe kështu, dita e gënjeshtrave mbetet një traditë e dashur në botë, një ditë që na bashkon të gjithë me emër të gëzimit dhe të qeshurave të pafundme.